flasim për një informacion të minutave të fundit, Arben Ahmeta e shpallur në kërkim ndërkombëtar pas konfirmimit për mosgjetjen e tij brenda vendit. SPAK i ka dërguar shkresë Interpol Tiranës për kërkimin e tij jashtë Shqipërisë. Policia e shtetit i është përgjigjur me anë një shkresë e prokurorisë posaçme në lidhje me ekzekutimin e masës në sigurisë arrest në burg për Arben Ahmetajn. Pas verifikimeve në sistemin Teams dhe kontrolleve në banesa, policia i është shprehur SPAK-ut për pamundësinë e ekzekutimit të masës në hiç numrit 2 të qeverisë. Në këto kushte, etuesit e SPAK i kanë dërguar kërkesë Interpol Tiranës për ta shpallur në kërkim ndërkombëtar ish-ministrin. SPAK kërkoi arrestimin e ish-zëvendës kryeministrit Ahmetaj, të cilin po e akuzon, po e heton për 3 akuza: mosdeklarim dhe deklarim të rrem dhe fshehje të pasurisë vetëm dhe në bashkëpunim, korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor, në 6 raste pastrim të produkteve të veprës penale ose të veprimtarisë kriminale.